الخامس من أركان الإسلام حج بيت الله الحرام لمن استطاع إليه سبيلا. Shtylla e pestë prej shtyllave të Islamit është që të bëhet haxhi, të vizitohet shtëpia e Allahut një herë në jetë. Naam, al-hajj wajib marra wahida liman istata' ila bayt Allah al-haram bi Makkah. Pra haxhi është obligim vetëm një herë në jetë për atë që ka mundësi që të arrijë deri tek shtëpia e Allahut pra Kabe. Faman istata' al-hajj wajib 'alayha an yahujj. Ati i cilët i plotësohen kushtet që të shkojnë në haxh bëhet e obliguar që të shkojë. أسأل الله سبحانه وتعالى بلغنا وياكم الحج والله أعلم. اللهم برأي الله اللهم الله نزيد نامن سينيف الأيوة تكريم كتاب لجمع الشتور ده الله جن مسلمين.